Rishikim të ligjit për ashpërsimin e masave ndaj bizneseve që kryen shkelje. Kjo është kërkesa e kreut të Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe, bërë në grupin parlamentar të Parti Socialiste. Mësohet se ai ka kërkuar një rakordim qëndrimesh brenda Parti Socialiste dhe diskutime alatet për vetë ndjeshmërinë e diskutimit. Lajmi konfirmohet nga burimet të Report TV. Braçe ka propozuar të ridiskutohet projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin nr. 7895, datë 27/1995, Kodi Penal i Republikës së Shqipërisë të ndryshuar, në të cilin parashikohet e shpërsimi masave të dënimit për biznesmen të cilëve u konstatohet shkelje tatimore apo doganore. Duhet të diskutojmë edhe me aleatët. Mua nuk më shkon të shkojmë në seance e të ndryshojmë nën presion atje. Nuk bëhet e duhura nën presion. Pra duhet të diskutojmë dhe vendosim për të unifikuar qëndrimin në përmbajtje dhe në vot. Mësohet të shprehur Braçe në mbledhjen e grupit. Gra Mozruçi nga ana tjetër i është përgjigjur Braçës duke i theksuar se në fillim duhet të arrihet një dakordësi brenda vet grupit e më pas mes aleatëve.